Fiind brama, părtăgețile zuese. Doat eu tregai historii intime. Iam një vajz 22 vjeçare. E martuar. Jam shumë e lumtur me burrin. E dua dhe më dha. Do t'i bie shkort historisë time. Kur isha në shkollë të mesme, kisha një shoqe banke. Zbesaj që e meritan ta quaj shoqe. Sepse ajo më vëri më të keqen mua. Eshim praktikante në shkollë të mjekësisë. Një djalë më propozante mua, por unë isha e re dhe s'doja të ndëgjaja për dashurira. Sepse kisha ndërmend vetëm mësimet, sepse ja kisha premtuar babait këtë gjë. Në radhë të parë do të ishte shkolla për mua. Dhe on kështo veprova. Pasi që on nuk pranoja të lidhesha me djalë. Djali ja kishte dhënë numrin shoqes që të ma jepte mua. Por ajo e ka dashur për vete. Ka folur me muaj të tërë në emrin tim. Ka folur në telefon me të, sigurisht pa e ditur on. Kaloj një kohë, djali më dërgaj prindrit e ti në shtëpi, për ta kërkuar dorën time. Babaje, em, asese nuk pranante, pasi që gjithmonë thante në fillim mësimet, pastaj, vjen burri për ty, oj vajza ime. Në regull, erdhen ato dhe babai nuk pranoi. Ato i than, që vajza jote kontaktan me birin ton. Sa ndëgjova këtë fjali, kush është njeriu që kontaktoj on? Që asë që e nja, ndërhyra, u thash, mos jeni gabim. Jo, ti e kontaktan dhe pash njeriu në fata, e njofta. Tash jo, unë s'kam folur me ta. Djali, si manjak, nga dhe që më shete, më ndjekte. Mendonte, se unë kam folur me të. Dhe pas sa kohesh, pash në celularin e shoqes rastësisht, duke par fotot e saj, i shkruan zemër si të kam. A ti dërgoj prindrit prap për dorën tënde. Ses mu hap toka, e gjeta, kush i bënte të gjitha këto dredhi, pasi on isha një vajzë shumë e pafajshme dhe si shtemi ne pashef, dhe nuk i kuptoja këto gjëra në fillim. Në regull, zdo të vazhdoj më tepër, unë asese nuk pranova që të martohe me ta, sepse se daja nuk ndjeja për ta. A i me thente, o do më marrësh mua, on do t'i them të gjithve që t'i ke tjetër me mua. Dhe më kaluan ca vite, u largua nga on. Fuste foto me montazh në emër timin në Facebook. Por mua s'më interesante, sepse e dija se on si kam bërë. Për tani që u martova ka 3 muaj që ja martuar. A i më thët, po s'dole me mua, do t'i them burri tënd që ke flejt me mua e gjëra gënjeshtrash. Pasi ai ka fotot e mia dhe bisedat që ka fol me shoqen time në emrin tem. Unë jam në hall të madh. Një dit, vendosa që t'i tregoja burrit. Nuk e dija nëse burri do i besante ati në ato fjallë dhe s'doja ta humbesja burrin, sepse doja shumë. Dhe për diçka që se kam bërë, kam frikë dhe t'ja shpjegoj burrit. Se ndoshta, do e humbas atë. Por prap se prap, më mirtash se vonë. Kështu që vendosa t'i tregoja gjithçka. Por unë,
Në një mënyrë isha aq e mençur sa i incizova shoqen time, kur fleste dhe qante duke më thënë më falë se kam gabuar. Në bisedat ku unë i thëja si ke mundur të flasësh me një djalë në emrin te. E mora burrin afër vetës dhe i thash. Kur unë kam qenë në shkollë, këto gjëra më kanë ndodhur. Shoqja ime e ngushtë e bankës ka folur me një djalë në emër timin, dhe tani ai më kishte kërcënuar për një kohë të gjatë. Nuk i tregova se kjo gjë po vazhdonte ende, në fillim, sepse doja ta dija reagimin e tij. Ai më tha, e dashur, mos u shqetëso, sepse unë ty të besoj dhe unë e di që kur u martova me ty të ishe me vajzni. Plus, këto gjëra i kam ditur edhe para sa të më tregonte te. Por nuk doja të bëja zë, sepse dija që je një femër shumë e pastër. Këto gjëra më shliruan, dhe në ato momente i thash, kjo gjë po ndodh ende. Ai më pyeti se kush ishte ai njeri dhe mi tërgojnëte mesazhe çdo ditë. I tregova dhe i dhash numrin e tij. Në ato momente bëri telefoni dhe unë i thash, burrit tem, të hapte për të mos fleste, dhe të flesja on, por gjatë tërkohes të jemi në intervan. A i thiri dhone hapa e pyeta se çfarë ke. A i më tha, ose do të dalësh me mua, të kam të një herë dhe po të them pra. Ose për ndryshe, do të agënjej burrin tënë se ti ke kryer atë punën me mua pas martesës. Në ato momente u përgjeq burri im dhe i tha, zotri nderuar, mos e pengom o gruan time, sepse unë e njo atë shumë mirë. Për një moment ai e mbylli telefonin. Unë fillova të qaja sepse ndihesha keq para burrit tim. Por burri im më përqafonte më tha se mua më besonte shumë. Doja që ky besim të vazhdonte deri në fund. Por me vete thoja, çfarë ka kjo që më beson atë shumë? Deri sa një ditë kuptova gjithçka. Që burri im kishte qenë në lidhje me nënën time, gjë që unë së besoja as pak. Por i gjeta disa fotografi që i kishte ruajtur në nështratë burri im. Para se të martoheshim ne kur ishim vetëm të njoftuar në nëna ime, kishte biseduar me të, ishin takuar dhe pa u menduar fare e kishin kryer atë punën së bashku. Aty sa smëra qelli mbi kokë dhe aty e kuptova përse ai mi fali këto gjëra, edhe pse unë nuk isha bërë asnjëherë keq në jetën time dhe isha shumë e pastër me ndërgjegje. Në mes në atyre fotove kishte dhe foto të dy të zhveshur, teksa po e bënin atë punën. Shihen disa foto kur burri im ia derdhte të lëngun në fytyrë, ajo duke e lëpir. Sa keq më vente kur i pash ato. E thira burrin dhe i thash eja këto, duke qarë. Në lotë në sy, i thash, qëfar janë këto gjëra? A është kjo arsyeja që ti mua më fale për të kaluarën, edhe pse unë jam shumë e pastër. A i filloj të qënde dhe më tha se kishte bërë një gabim shumë të ma. Se në naime e kishte detyruar që nëse donte të bëhej së bashku me mua, duhet të kryente atë punën asaj. Dhe më tregoi që në naime ja kishte hedhur një hap në pije, dhe se kë nuk ishte ditur se çfarë po bënte. Nuk dija ti besoja apo jo, dhe në momentin kur shkova tek nëna dhe pastaj. Nëse jeni kundër këtyre lidhjeve, bëjeni video në live. Dërsa, nëse i përkrahni këto lidhje, atëherë bëjeni subscribe.